Du të sqaroj zotin Alimadhi që nuk kam ardhur për të kërkuar ndihmë. Këtu kam ardhur për të dhënë sa më shumë shpjegime për çdo paqartësi që mund të ketë lidhur me aktet e mia, të cilat gjithashtu kanë qenë publike më parë, nuk është se nuk kanë qenë të njohura. Së dyti, lidhur me zgjidhjen, unë mendoj se zgjidhja minimale për të mos minuar procesin e çeljes negociatave ka qenë, ndoshta ende mbetet, por koha është kufizuar tashmë shumë nga mungesa e reflektimit të dy palëve në tërësi, zgjedhjet në 13 tetor për të mbyllur këtë kapitull të diskutimit, të keqkuptimit, të debatit, të paqartësisë, të demokracisë e kështu me radhë. Së dyti, vlerësimi im, shumë i drejtë, shumë i ndershëm, shumë transparent, meqense të gjithë flasin në emër të popullit shqiptar, që nga opozita që ka dalë në rrugë, që nga një pjesë e opozitës që pretendon që përfaqëson atë që është në parlament, që nga majoranca, që nga ambasadat tuaja që flasin në emër të popullit shqiptar, të gjithë flasin në emër të popullit shqiptar, unë mendoj që zgjidhja vetme në këtë situatë, për të cilën i vetmi institucion që zban asnjë përgjegjësi në Republikën e Shqipërisë, më vjen keq ta them, është presidenti i Republikës, sepse i ka bërë të gjitha veprimet e tij në kohën e durr për të parandaluar që vendi ishte pa gjykatë kushtetuese. Këto janë të vërtetueshme, këto janë të dokumentuara dhe shumë veprime të tjera, të cilat do ta kishim për të mundur zgjidhjen e krizës që në hapat e parë, që në momentet që ajo mund të ishte shfaqur. Pra zgjidhja e vetme është mos flasim në emër qytetarëve shqiptar, mendoj unë, por t'u japim atyre mundësinë të shprehen edhe për zgjedhjet vendore, të zgjidhen edhe për parlamentin, të shprehen edhe për presidentin. Dhe në rast se qytetarët shqiptar mendojnë që presidenti Ilir Meta me aktet e tij, të cilat edhe ju i diskutuat sot, ka dëmtuar interesin kombëtar, ka dëmtuar unitetin e popullit, ka sfiduar kushtetutën e Republikës së Shqipërisë, patjetër gjykimi më i mirë është gjykimi me votë, ashtu si për secilin institucion. Faleminderit. Ky ishte mendimi im që kam bërë dhe publik prej kohësh, po natyrisht nuk imponoi unë këtë gjë. Po faleminderit zoti president, nuk e di kolegu Alimadhi mbaruat me pyetjet. Unë kam edhe një konstatim të fundit. Jo, lutem. Po. E vendosëm rregull. Nuk ka. Mos më primo të drejtën. Mos më primo të drejtën. Tirim marrëveshjes që bëm, të lutem. Po më pas. Tirim marrëveshjes që bëm fillim dhe rregullores kuvendit. Nuk ka konstatime pas përgjigjeve të presidentit se pse të lutem kisha mbaruar. Se cili nga kolegët është parim ky, është mbreti i rrytjes, mbreti i përgjigjes është ai që kemi thirrur këtu. Në fakt ai që është më i madh. Të lutem, nëse kemi rrytje për objektin e tij, ju lutem. Po ju jeni të pamshirshëm. Rrytje për objektin e tij. Vazhdo. Jo konstatim. Kush nga kolegët dëshiron pyetje tjera?